Mirë mbrëma ju jo përshëndesim nga show Full, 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 full shqip Mirë mbrëma gjithve Mirë mbrëma të gjithve <laughs> Arshtë dhe mirë edhe kur doar të rëgatësin ka shumë njërës duke u kënduar hymë një full shqip show Shumë me të shumë bukor Mi Imagino pra gjitha këto doar të rëkitje që në japin njërës <laughs> <laughs> që na japin njerëzit përmes playback atje nga jona nafë. Shumë atmosfera mirë. <laughs> Shumë atmosfera mirë. e mirë. Fol fol ship. Ku ka më mirë se sa më fol ship. Mbrom më mbroma gjithë shqiptarëve edhe herë anë mban botës ku do të që jeni. Mirë se ju gjejmë në shtëpituaja, tuaj. Mos thoni që s'kem më nejt unë edhe Marashi dhe Elena, pra ne Uh, S'keni goj me folë për neve, me thonë që jësë po vini me najtë. Gjdo që të unë... Po, gjdo të unë jemi me juve, mundësirës të në bëni ka i qaj aty të shpia e, në treve, i më që në tash në të momente, marash. Um, kushe të ndoshtë a janë bashku, se di të shtune, edhe janë bashku i zëtë veta aty, të doja, të tezja, atë shpia, këtë janë, këtë kanë morë qaj për pora edhe të dhe të pa fëllë shqipëshovë neve këtu. Knaqen. Edhe knaqen të po emision, edhe ju duket aty në si kur ne jemi me ta. E kështu që në qovë se dikur shëndodhë, vërtet e, duke nga pak po shumë Mund ta bëni një video gjithve edhe nevetu na në ekran edhe ne po e postojmë në rrjetet tona sociale. Kështu që edhe një herë më ju bof mirë çaj e darka gjithve. Urojmë t'jeni mirë gjithë shqiptarët në mban. Edhe thash ku ka më mirë se sa me fol shqip. Fol fol shqip. Çdo shqiptar anë mban botës e mos ta harroj gjun shqipe. Traditën ë gjithçka çka është shqip, me shqiponi, me flamur kuçëzi, mos ta harrojmë as herë. Më falë Altin, në dhe më thanë kjo emisioni Fall Ship, e, për para për flisja me djalin Altinit, edhe e, më irdi dëshirë me e pytë, edhe foli aq bukur, aq pastor Ship, sa dhe më thanë, mesajji Fall Ship Show ishte të aman i plotësuma jo pazula. Kështë që, që nuk jep mesajje këtë. Imaginu, kur no, më thamë, isha të full me djalin Altinit, Më merë disi befasi se hera parë që për më thotë dikur shqë se se ka mërë në herë me vete uh më, më la shumë për shtype, sa pastor, sa bukur e fol të shqipen A dhe pësa është këto dhe Shiko, në familje të shqiptarë, vë jam krenar e, realisht, po e them Elena, ne dy jemi e, prej Po Ti din shumë mirë që shqiptarë dhe Shqipëris edhe kur vinë me pushime në Shqipëri prej Greqije Ela tikane skala pos pas posise tikane skala pos pas posise edhe në Shqipëri vinë edhe flasin thanasi Jorgu pra gjuhën greke. Pra imagjino sa keç. Lesën Greqi ju imponon shteti, e di sepse e kam jetuar Greqinë, e di se çfarë heq në shqiptar të Greqis me të ardhë është mirim, por edhe kur kthehen në Shqipëri që janë të lirë e flasin gjuhën greke. Kjo që mua më pengon. Edhe shqiptarët e Italisë Në Shqipërisë, kur kthehen në Shqipëri, e flasin italishtën. Po. Shqiptarët e, e, e Gjermanisë ose ta marrim kështu, në Itali më shkuën për familjes shqiptarve, që kam shkuar shpesh edhe në Greqi, brenda për brenda familjes flasin greqisht dhe italisht. Kosovës prapse prap ja prap, jap dorën shqiptarëve dardanë, shqiptarëve të Kosovës ja jap dorën, nuk e, nuk jam un jam i drejtë për drejt, kalzoi realitetin, ha. nuk e them as si herë për më majt an, se vet jam shqiptar Shqipëri edhe edhe ashtu po. Ë ja jap dorën sepse në familjet e këtyre flasin shqip. Edhe në familjen time në Zvicër flitet shqip, të shkolla le ta mësojnë gjermanishtën, të puna le ta mësojnë edhe të flasin gjermanisht. Brenda shtëpisë si kur ne që flasim Shqip, kam parë që gjithë Shqiptarët e Kosovës, në Zvicër po flasë, edhe në Gjermani, flasin Shqip. Edhe kjo është për duartë të rëkitje dhe për merit shumë të madhe. Shumë e vërtit. Bilen biografin, sot kemi një këngëtare e starë, një këngëtare e yllë, një këngëtare që vërtet zërin e saj rralë kushe ka. Pra është shumë gjunaf ndezin disa këngëtarë që s'meritojnë medal në skenë kur, e s'din me kënu vetëm playback e me butona, kurse sot kjo do të ndez pa tjetër, por në biografinë sa e mboni për shtypje, prindrit e mim kanë qurë shpesherë në Kosovë, të gjyshit gjyshja për të mësuar gjuhën Shqipe. Pra, a shikon edhe prindrit e këngtarë që spe, apo menë e më të ashtë i doftoj më vonë, e kanë pas në kokë, vajzin me që disa herë në Kosovë, prej Gjermanie, me gjyshën e me gjyshën me, me lonë atje, që të mësojnë gjuhën Shqipe. Pra, sa e mirë kjo, Nuk ka si gjuar shipe, më dhimë se në shqiptarët e greqis, po edhe më dhe jërë këtë, se e një vralitetin grek. Në qofë se ti shkon me emrin tëndë, unë marashi me emrin marashi, unë me emrin altin, në greqi nuk ka shans, nuk ka shans me të thirë grek të emrin altin, nuk ka shans me të thirë një grek marash, nuk ka shans me të thirë betim, apo paulin, apo idriz. Të ndronë, dhe të zashtë ti, Jorgo Fanas, Papulis, Malakas, ku diun ta ngjeti emër, por që merr karakter grek. Edhe mjerisht është shteti imponus, por edhe shqiptarët nuk do ta hajnë të forë se në shtëpi të paktën kontrollon askush. Flit shqip në shtëpi, kur vi në Shqipëri ose në treva shqiptare, flit shqip në Greqi, ela Malakia, folim greqisht dhe u krivuna. Kjo është e gjitha. Me gjitha të, Sonde po vazhdojmë emisionin duke i falendëruar partnerët tanë të Full Ship Show-t ku i duam shumë respekt për gjithë sponsorët e Full Ship Show-t ku kemi realisht un personalisht jam shumë krenar me partnerët tanë sepse ë uh, prej 8 viteve që e bëjmë Full Ship Show-n, të gjithë partnerët tanë kanë qenë ë uh, partner shumë të veçantë, serioz, uh, të sinqert dhe të fuqishëm si biznese. ë uh, Ajo që kam dëshirë është që kur t'ja bëj reklamë një biznesi, kam dëshirë të ndihem krenar për atë biznes dhe realisht deri tash në këto momente çdo biznes që i kam bërë reklamën, pavarësisht a 2-3 filizave të vegjël që na kanë gjeshtu dhe na kanë bërë me blej skaner me i kontrolu, jam krenar për bizneset që i reklamojnë. Sonë dhe vazhdojmë marash? Falemdere shum Dacon Investment Bazi Towers Ferizaj. Das Unternehmen Dacon Investment baut den prestigeträchtigen Geschäfts- und Wohnkomplex die beiden Hochhäuser Bazi Towers im Zentrum der Stadt Ferizaj. Die Wohnungen in den Bazi Towers sind die richtige Wahl und der richtige Ort für alle, die ein modernes und familiäres Leben führen möchten. Falemdere shum Dacon Investment. Merr telefon Dacon Investment me video. Uh, janë dy kullat binjake, baci Towers, mes frejzajt, kullat më të mira që egzistojnë, më të sigurta dhe me standardin më të lartë, më ndërtimtarin më të lartë që egzistojnë super, super europiane. Mund bleni edhe dyqana afaristo, por mund bleni edhe banesën të uaj, penthouse, gjithë shka, dhe të të ndjeni në ato dy kulla si me qenë në mes New të New Yorkut. Falindejt shumë, baci tavers, falindejt shumë, dakon investment, iftoj shqiptartë e diasporës që të bëjnë pjesë e këti kompleksi. Merni ta shih sa nuk është vonë sepse kërkesat janë shumë të larta. Ju që keni kontaktin vizit kartën. Falemderit shumë kompleksi Anesi. Derbau kompleks Anesi befindet sich im schönen Dorf Makresh in der Gemeinde Artana bei Gjilan auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur, vor allem der zum komplexe Anesi. Kompleks Anesi në Makresh Gjilanit, ku është fshati turistik, fshati më i mirë që eksiston, vilat më, më të mira, e, mund të bëhen në Shqiptarët, komëshisë dhe bashkën e këtë fshat turistik, duke blerë vilën me tokë dhe me pishin si pas kërkesave tuaja, por edhe me standardet më të larta dhe me të gjitha kushtet që egzistojnë brënda asaj vilë. Ja ku e keni numër e telefonit, mos thoni që s'ju thash, në fshatin më turistik, me energji, me uj, me drita, me sigurit dhe asistencë 24 orë. Ja ku e keni, kompleksanesi. Hopp! Falendir Berisha Group Park Residence Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und in der Natur, falendir Chum Berisha Group. Do të më nisi apo ja, do të më nisun? Po vazhdoi ti apo ta përfundoi? Se e parshi do të dosh më nisi. Jo, do të thënë unë nga që e shohim edhe këtu dhe është një ambient jashtëzakonisht i bukur, një ambient ku vërtet ja vlen me blenjë shtëpi, një apartament. Imagjino, ja, imagjino ta vjen Elena, imagjino ta po, si për Marash me pas këtë penthouse këtu. tu. Me vaje <laughs> <ba> misionin <laughs> aty. Ose këtu lart me vaje po misionin. <laughs> shumë vendi. Me bukur, pas gjithë Prishtinën për lart e pamje, këte panorame gjeni vetëm në Berisha Group, në Park Residence, në Prishtin, në Nere, ku juftoj të gjithë shqiptarve që katunarve si puna ime të bëjmë me qytetarë në Park Residence. Kështu që e keni vizitkartën, e bleni banesën tuaj, mund të bleni edhe me parën që ose keni, por edhe me kredi për mes bankes, u a mundëson Berisha Group, e paguni me kësë, një dhe isi me bleni makinë. Në kam po ishi atë edhe neve se na vetë që kena vendos. Na vetë që kena vendos, po na më ke di. Na kapak, kapak, për të mui, i paguim kapak pak, u kry. Ja ku keni Berisha Group. Hop. Falem dhe qëmë Ozon Hair Clinic, di ekspertën fyrë hartransplantacionen in Prishtina und in Shkup. Falem dhe qëmë. A për penis, njësë, a për njësi? E pash një dit, nuk e di a njef Arjan Konomi më së trofësha. Po, Arjan Konomi kam jështë E kam pas pa për, për parë në duk të vërtejtë shumë i vjetër. Edhe tash një dit e pash shura sish në një video, do më kishtë një ndryshim drastik nga mbjeli a flokë. Nuk e di se ku, ama vërtet ata njërë që si kanë, unë ja u sugjerën i 100% dhe duke në 15% në shumë atërinë. Me dit një e klientave për punën që bëjnë, ashtu mund të marim vetëm full show. <laughs> vetëm full show mund të marim më ma shumë se sa o zona e klinikë. Ska konkurencë me full ship show, në avjen keqë Valmira, por numër njemi ne, pasaj, por realisht jam krenar me punën të uaj. Pra na i jam krenar dhe gëzojmë shumë kur kam partner si ju që uh, kur ne bëjmë reklam një klient që vjen prej full ship show të kju, ndajt i knashur, ne evimi trefish të knashur. Ozon her klinik, ja ku e keni numrin, kontaktoni pa dhimbje, pa efekt anësore, me mjekët më të mirë, transplanti i flokve në Prishtinë, një shtëpi i kavë mjëllja flokve. Ajo të quhet? Ozon klinik. Ozon klinik. <laughs> uh, vazhdojmë të shi emisionin uh, duke uh, trokitur, shpet e shpet në një rrugë ku pata nostalgji. E tham edhe në reportazh do ta dëgjoni dy herë. Në atë rrugë ku uh, isha ë uh, dje në fakt uh, më kapi nostalgjia sepse ishte rruga e parë uh, që ka nisur Folship Show. Në Albula Strasse ka nisur Folship Show hapin e parë. Dhe dje ngjitur me bllokun ku uh, kam realizuar emisionet e para falmikut tim Arif Sulejmani dhe Bekim Mustafi. Um, ishte një shqiptari sukseshëm, një arkitekt, një inxinjer, që bëndë të një punë të mregulluashme dhe realisht, kër i pash projektet, blokat, shpijat, vilat, që i kishte punuar arkitektura, vizion arkitektur GMBA, më bërë një përshtypje shumë të madhe. Edhe se kom që e pas kom pas kom A aty ku ka filluar. Edhe natko. Edhe natko nuk e di, kam harruar me pyet. Kam harruar me pyet Ganiu, ka qenë edhe natko apo jo, por kur e pash atë bllogun ku kam nisë emisionet e para. Kujtohet ku jam kënd. Ngjitur absolutisht, e kemi bilës, ke qenë te ai blog edhe ti. Ngjitur ishte Gani Hajdari, arkitekt, Gani dhe Elfete Elife, mbal, Gani dhe Elife Hajdari, ishin Një firmë shumë e sukseshme në Zvicër, mos flas më shumë se flet video vet. Ja ku keni reportazhin. Viral, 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 Zoti Boftar, a, e keni një biznes, një ajnës firma, një GmbH, një AG, një salon, a, një dyqan, një supermarket, një hotel, një grarës kereve, një gjithë shkallë, që këfar dolle i biznesi që keni, kontaktoni në këte numër telefoni në WhatsApp për të pachpunuar në Folk Shqip Show për të arritur performansen dhe imajin e biznesit tuaj, me miliona, miliona shikime në Folk Shqip Show. Sot kam vendosur për t'i prezentuar një shqiptar shumë të sukseshëm në Zvicër, në cyrit e Zvicërës, konkretisht. Por, e, realisht, sot kam një në salgji për këtë rrugë këndohëm sot, alë bula shtrase në alë shtete. Në se që ikon atë bloku në blu atje, aj bloku që është atje, e, është alë bula Strasse 27. Pse është në salgji? Sepse në filimet e Fall Ship Show, emisionet e para fare, janë bërë brenda ati bloku në ato zyra. Dhe sot do prezentoj një shqiptar të sukseshem në Albula Shtrase 57. Ja ku është Albula Shtrase 57, Unë në Zvicër dhe në Cyri kam parë par shumë bloka të ndërtuara, shumë apartamentet e gjata të mëdha të ndërtuara, shumë bukur. Por asë i erës kam ditur që arkitekti i këtyre palatëve dhe këtyre blokave në Zvicër Uh, pas ka qenë shqiptar, dhe e quët Gani Ajdari, arkitekt, i ndërtimit në Zvicër. Dhe sot kam vendosur ta prezentoj të milionar shqiptar, zotin Gani Ajdari, bashk me familin e ti. Pra, ka një biznes të arkitekturë familjar, ku uh, konkretisht në Albu Lashtrasë e 57, po kaloj rrugën i shalas në Shqipë në Makinë, këtu në këtë vend dhe ka në zyren. Sot kam ardhë për tja bërë një befasit. Gani Ajdarit, arkitektit, ta prezentoj dhe miliona shqiptarë, Ja këtu ku jemi në korridor në katin e tret, ja ku është edhe zyra këtu ku shkruan Fizion Arkitektur GmbH. Kjo është zyra e arkitekturës në zyri alë shtete të Gani Hajdari. Une po i bje deres të shofim do në apresi Gani u apo së do në apresi të shofim, se ditëm, të shofim. Do në apritë në apresi, nuk ka shqiptarë që nuk pretë, por pyytja ishte në zvitër puna e lejon apo se lejon puna. Arkitekti dashur për shëndetje, Së të këmë? mirë, po mirë. mirë? Po A u lova? Jo, nga pak. Që e të punu, më vla? e të punu? Më vina po të gjithë projekte. Projekte që ka të bojmë Projekte, projekte. Këtu jam në zyre në Vision Arkitektur GmbH, të lutë regjia, hajde me mu, sepse që ka dhe bashortja e Ganis, e ka marë informacione për shëndetje e Lifë. Si e? Mirë, në ndërë, kjo si e një. Si kalon? Mirë, mirë. Kërkojmë ndjes mas pari në Zvicër, zonja vetë shtëpis për pengesën se burrat na tolerojnë për gratë kanë pak më të vështirë me, me me, ashtu. Jemi të falur apo jo? Oh, po si jo. Ëh, uh, na gëzuat që erdhët, por keni pas fatin që jemi këtu. Sepse? Se ne jemi shumica në kohës në për objekte. Jeni shumica në kohës në për objekte. Atëherë ishte fati jonë që sot i gjetëm në zyrë edhe Ganin, edhe Elifen, qifti i mërkullushëm që janë e, bëj një punë një është e mirë në Zvicër dhe ndërtojnë shumë e shumë e projektet palatën e Zvicër. Falim shumë pra që na e, pritet sot këtu. Unë do vit takoj akoj për sëri, por të anis pak me, me ganiun, pasaj do vit këtu, se s'pot të Se me i pengu gratë në Zvicër është më rëzik se sa burat. <laughs> po vi pas taj, po vi pas e, Gani, a mund dhe me ta vendohë si mikro, mikrofon? bashkë me arkitektin Gani një ajdari në cëri, por me origin nga Skenderaj. Tre një cak. Gani, mirë se gjedëm. E një, falim dhe rishom. Përveç se që kam dëshirë me folë për aktivitetet tua në Zvicër, kam dëshirë pak me ditë fillimet tua në Zvicër, kur i ardhur në Zvicër, si ka qenë integrimi jotë, filimet të tua, sa vështërsi ke pasë në këtë shtetë? Si shdo shqiptarë, të cilët vitet në lejta, ishtim problemet më të mdoja në, Zv... në Kosovë, mm -hmm. edhepse kishme një pozitë jashtë da konisht mirë në pozicionin ku ishë në mpunoja, u dhe të rova që ta marrë rrugën e mërgjimit. Rruga e mërgjimit si për gjitha është shumë jashtë da konisht të pështirë. Të dhe një vend ku nuk një, nuk i dhe se që farat mërije të pretë, nuk i dinë. Që farë shëqërije të pretë? Por, me gjithat, do është të koncentrosh dhe t'i dhash vetit një dhe dityr. Cila është dhe tyra? Dhe tyra kësore të gjesh vendin në një vend të huaj. Dhe i ke gjetë urgani? Ja munduar, pa shumë vështërsive që kesha i munduar të gjesh një... Ta kanë zgjatë ato vitet e vështërsive në filim? Shë qëri, vështërsive ka qenë njërë zakonisht me vite, arsia, familia, teresore të fimit, pas taj shkollimi, ku me është dashur pa tjetër që të vardhej shkollimin këtë në Zvicër. Në Zvicër. Problemi ka qenë se në Kosovë, ato edhe ku kam studuar, kam pas, kemi kem pas këto zhvillimin e, e mesimit si pas nëmër gjermone. Mm -hmm. Dhe sa në Zvicër, përdoja janë një ndryshim është i madhë. Nuk nësohet si pas regullat gjermone din, mm -hmm. por janë jan normat e veçanta, mm -hmm. e si janë norma. Kështu që vendosa me vazhdu studimet dhe këtu. Studimet edhe në Zvicër. Edhe në Zvicër. Sa janë vleshme studimet e Kosovës në Zvicër? Apo sa kanë qenë vleshme me në atëko, apo sa kanë qenë vleshme fare? Shqy qëni, këto është një ndryshim shumë është të madhë. Shkollimi të jesh arqitekt në Kosovë, mm -hmm. të jesh arqitekt në Zvicër, është ndryshimi madhë? është ndryshimi jashtë zakonisht të madhë. Ku është ndryshimi? Ndryshimi qëndronë në Zvicër pëthuaj se i arqitekt për i edhe avokat. I edhe avokat, që do të thotë kjo i arqitekt për edhe avokat? Dhe të zbuloj mm -hmm. dhe të një mirë shumë, shumë, shumë të thjeshtë. Arqë që në këtu duhet të zbato, duhet të ma te për të përqindrosh një ligjet, e ke regulor në kantonit, regulor në qytetit, regulor në shtetit. Të gjitha këtu, do është të këtu duhet të përqindrosh pastaj në projekt. Ne nuk kemi duhet të lira që të bëjmë një, pre... një arqitekturë si është përëndimore. Absolut. Mm -hmm. Jemi të kufizuar. Jeni të kufizuar, pra në Zvicër. Kurse në Kosovë arkitektura nuk është e kufizuar sipas Në Kosovë është arkitektura e lirë. Është lirë, e është lirë, Eh? Arkitektura është e lirë. Ndërsa këtu përveç se është arkitektura, pastaj ka ligjet e fizikës, ligjet e ligjet ndërtimit janë jashtëzakonisht të rona, jashtëzakonisht të rona. Për arsye se çështën seismike në Kosovë përdorin ja aplikojnë jashtëzakonisht pak. Shumë pak. Në Zvicër çështja seismike është e aplikuar në çdo objekt. Çështja seismike është aplikuar në çdo objekt? objekt. Në çdo objekt. Por ka një dallim të madh prej e, zhvillime të cilat që kemi mësuar në Kosovë dhe këtu në Zvicër. Çelim i, i zonës e çështjes seismike është jashtë këtij dallimi shumë të madh, sepse në Kosovë mësohet se si pas rregullave din. Mhm. Mm da Po thua se rregullorat, rregulloria e dinit është 90% e zbatuane në sistemet skeletore. Jo keni pa po tash të kemi pak më të jashtë mjaft çarun në sistemet skeletore. Çdo objekt i ke parë se është lënë të vendosur vetëm në shtylla, ndërsa në Zvicër është e, e Në Zvicër nuk shef as pak shtylla në çoshet e objekteve. Kështu i tër e, zhvillimi çoshet seismike është një bërthom në mes koncentrohet. Dhe kjo bën një stabilitet jashtë zakonisht të objekt. Në mes të objektit? Në mes të objektit. Që në Kosovë nuk praktikohet? Nuk praktikohet. Por atërmet në Kosovë, si pas te e gani, nuk pas ka siguri sismik. Pra mund të rëzojnë palatet, e, edhe larkëqoftë, larkëqoftë, mos në do të asierë, por... E, në kone fundit, në kone fundit se jam informuar janë disa komisione. Mm -hmm. Ëh. disa komisione të cilat bëjnë verifikimin edhe të objektit. Po, pra, komisionet verifikojnë. Jan janë, janë, janë komisione verifikuese, mm -hmm. pa pa del janë komisionet verifikuese që ndrojnë. Mm -hmm. Por sa so funksionojnë atë nuk mund nuk ta them të vërtetë. Nuk mund mm -hmm. ta them, është një kohë e gjatë e cilën kam migruar në Zvicër dhe kështu që edhe pse jam integruar jashtëzakonisht në jetën e Kosovës, por prapse prap nuk kam guxim që të marr vendimin dhe të them se sa so është Ok, Eskabu. bukur. Ader, në Zvicër, Gania Idari e ka ardhur në vitet e 90-ta ke studuar, ke punuar, ke tërhequr familjen pas taj pas një kohe, apo jo, në Zvicër, dhe ajo që desha me të pyt është kur filloi gania me zyrën e arkitekturës dhe me punën si arkitekt në Zvicër? Në Zvicër kam filluar, po të duaj se të bëj një punë se pari gjuhën, tam se gjuhën, gjuhën në Gjermane, mm -hmm. sepse pa gjuhën në Gjermane, po të duaj se nuk, nuk ke sikur të jetë se shpakëndë. Mm -hmm. Kështu që me punë në arsikturës kam, arsiktur kam filluar në vitit pas luftës. Pas luftës? Me pas luftës kam filluar. Pra ke hapur punën tonë apo ke punuar diku si fillim? Në, në fillim kam punuar në pjesë në kostronë në metalike, mirë po, mirë po një falimderim të reçantë të ja stime, e besha shoqës time, e qëla, mërë përkrahi, mm -hmm. ku barën kërësore të qështë të finansuar e mura jo, dërsa unë kisha i kësha krahë lirë kisha pra e lirë që të filloj me studimet në Zvicër dhe hapje e Biro së Arkitekturës në Zvicër. Unë a ju e si arkitekt në Zvicër, pra unë kam ndërgjuar dhe kam hulumtuar që keni ndërtuar shumë dhe shumë objekte. Që ndërkohë ne dojnë zirim të objekte edhe në ekranë për t'i parë, disa, jo të gjitha, e, për t'u parë. Kje bashkëpunuar më shumë me Zvicëran apo me Shqiptarë? Bashkëpunimi është me gjithë njëzit që të qëllit të Evropës. Dhe sot ka Shqiptar, ka Zvitran, ka Portugez, ka Spanjoll. Ashtë një kombinë, i ka më falë që arroha dhe venin anë anyway. Shqiprinë. <LE> ok, Shqipërisë. Ka dhe Shqipërisë të që? Ka, jashtë zakonishtë, kojnë dhe mos kojnë e fërët, ka dhe Shqipërisë janë integruar dhe kanë piluar me ndërtim jashtë zakonishtë shumë. Sa është të vështirë me qenë arkitekt? A është shumë vështirë apo jo? Dhe nejse, në Zvizën, në faktë është vështirë dhe përgjësie madhe sepse e tha Ganivi, tha disa e për është sfidë e madhe për ta nxjerrë një projekt në, në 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 ekzekutim për të ndërtuar, sepse ke lloj-lloj kontrollesh. Por për ta realizuar një projekt, a, është e vështirë Ganivi? Sa kohë ka marrë ky projekt këtu për shembull, ty që e kemi këtu përpara? Për të realizuar një projekt është jashtë zakonisht e vështirë, se duhet të plotësoj okay, dëshirat e të gjithëve. Okej, okay, çfarë do të thotë? Do çka do të thotë, po mbarësisht, prej investi prej investitorëve të cilët dëshirojnë një projekt, dëshirojnë një projekt modern, plastik apo se do të janë dëshira të tyre. Ndërsa për projekte të cilat unë i bëj, atë i bëjmë konsultuar me familjen time dhe e bëjmë e zgjojmë një arkitektur moderne. Ndërsa është jashtë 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 zakonisht vështir për atë që ti plotësisht të gjitha dëshirat e njerëzve dhe ti zbatosh edhe ligjet zvitrone. Pra, a pra këto dy janë të vështirë me i kombinu, domethënë. Sepse se ka kërkesa nga njerëzit, të investitorët por ka edhe pengesa ndoshta nga leja e komunës për ta realizuar apo jo. Ajo është problemi atë se shumica e njerëzve të cilët vinë thonë, e, kanë më a më bëmë një plan, Po po shkepi e bëjnë Kosovë, se o e një grunë drejtë. Okay. <laughs> Mirë, po, shumë letë që ta, ta bësh një, një plan në Kosovë. A ndodhë investitorë të zvitrës me shku me bo planë në Kosovë? Po, më... po, ndodhë, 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 edhe këtu po, yeah. qëra ka ndodhë. O a lejon në komuna këtu planimetri në Kosovës? E thashtë edhe një herë, jo. Jo. Jo, planimetri, plani që ta, bësh bëjnë të një plan, o shumë letë. Mm -hmm. zbatimin e normave të zvitrës janë jashtë të vështira, mm -hmm. kështu që ka shumë vështirë. Shumë fështirë është që të bëhatë. Unë kam raste kur vinë nga Shqipëria, kam raste vinë që vinë nga Italia, kam raste që vinë e thënë, të mërën e kam bazën e kam. Më rekizitri bazën, po, po, se mund të zbatoj këtë bazë, kësë në ki pletësë në norma zistrame. Këtu është e problemi, këtu është e dalim shumë është i ma. Gani, uh, përveç uh, këti, uh, kësaj hardë e këti projekte, a ke shka tjetër me në prezentu? Shana, kam edhe katalogun dhe cilin... A ke katalog? E, po, kam katalogun e projekte të mija, të cilat janë të ekzekutora dhe ku në projekte në Zvicër. Ah, ok, a mund a ke këtu? Po, si ja. Ajde të shofim pak katalogun e mbi 20 projekteve këtu, Vision Arkitektur Gani Ajdari shkruan këtu e, në Zvicër. Ja, shikoj e të ludhëm ku është plani, mund të ule Gani Ajdari shumë mëske marak. Kjo është faqja parë, Gani Mambaj këtë këtu ta prezentojmë të kë shqiptarët kësho, ja po e këtëjmë këtë. Kjo është shpi, E, vil, jo shpi, vila po jo? e në toka, një apo jo? Shqo, këto është një objekt për 5 familje. Për 5 familje? Pa. Oh. Bukur shumë. Pra të gjitha që shikoni në këto momente, janë punë të kryara nga vizion arkitektur këtu gani dhe Gani Hajdari, shumë Halimere, respekt. Kanderi shumë pire. Këmë dëgjuar që jeni familje madhe. Sa familje jeni gjithë? Ne jemi një familje shumë madhe. Në Kosovë. E, ne migrim jam vetëm këtu në Zviter. I vetëm jenë? Z... Vetëm jam në Zviter. Ndërsa një valerin çant, të veçantë, për gjithë suksesim familjar, doja dhe babet dhe mamet tim, të cithë në këtë orma. Në jemi dhe të mi imi 16 dhe 14 motra. 16 dhe 14 motra. U prej pak ka qe? Par si qani, ushtu është normalisht pak një impucionalisht të herë. Ase herë nuk të thunë për e, ndjenja dhe dashuria për përindrit? Jo. Kur? Ure ju që jeni jetë, jeni jetën e gjatë dhe ti boni krenar me sukseset tua i Algani, si që po i bëni realisht? Falemnderit shumë, më tha më shumë që kemi gjithë kohën. Absolutisht. Ka intervistë me familjen tonë jashtëzakonisht të madhe, ku nga nana dhe baba mund të jemi dikon rreth 20 persona të familjes. Mm -hmm. men... Me një pa me mbesa. Me një pa me të gjithë. Mm -hmm. po. Oh. Suksesin ja dedikoj edhe familjes time këtu. Mm -hmm. të cilët zbashkë me shoqen, jem munduar që fmit tan të ngriten në pikpamje profesionale. Ne kemi dy vajza të ideal. Dy vajza të ideal, i paçi me jetë. Uh, më këtë rastu në iftoj gjithë shqiptarët edhe zviceranët, sepse realisht misioni jonë për cilët nga zviceranë, uh, kemi përtetuar këtë nga media zviceranë, por edhe të Balkanit që jetoj në këtë zvizër, ju që e keni dëshirë për të bashkëpunuar me vision arkitekturë në cëri, nga Gani dhe Elife Ajdari. Mund të kontaktoni në këtë numër telefoni e këtë adres dhe të bashkëpunoni me planimetria të sigurta të, të mira dhe realisht kombinushme, edhe me lehen nga shteti, por edhe me dëshirën e investitorit. Por shumë Gani, nitë, falendrej shumë, ndërkohë që ne përbojmë i gati, kam dëshirë të shkoj pak edhe të bashortja e Gani i Shikoni pak zyren edhe punët e jashme që i ka ndërtuar kjo Zyre Arkitekturës, Vizion Arkitektur GmbH në Alqtetën, Albulashtrasë, 57. Shikoni pak, e të bëndë gati. shefi ka njësë. Eh? Jo, unë nuk jam shefi. Si shefi? Ne, ne, po ne <laughs> e misë pashku, në e misë pashku. E thash për hajgore, sa është të vështirë uh, ta aposhtë të punë? Ne punojmë moti ko në këtë punë, mm -hmm. edhe nuk është problem. Jemi, jemi adaptuar. Mm -hmm. uh, ne punojmë në bitë 30 vite. Bashkë? So, Me ganimë? Bashkë, po. Okej. Okay. Ti jenë nga? Unë jam nga Kaçaniku. Kaçaniku, me Drenic. Ta them, e, ta tregoj edhe pëshatin, unë jam nga Stagova e Kaçanikut. Stagova Kaçanikut. Kombinim interesant, Kaçanik edhe drenit bashk, edhe me që u që 30 vite, 24 orë, me njoni tjetëri, më <laughs> punë bashkë, në shpi bashkë, ditën bashkë, nëodën bashkë, sa është dhe vështirë me bashkëpunu me bashkëshortin? Apo bashkëshortin me bashkëshortin? E është më barët, e, se si e menagjonë. Mm -hmm. Ne kemi arritur të amenagjojmë, në që të Punën në firmë, e ndajmë nga jeta private. Okay. Edhe kështu është kënë gjithë të gjë në regullë. Pra, e ndani punën, në firmë një kolegë. Ha. Në shpi e atë një bashkërë. Pa. A të ndimon të punë të shpi, dhe një si që të punën, ndimon të firmë, apo jo? Po, edhe në punë të shpisë është shumë mirë. Që mundet me bo nga një si arkitekt të shpia në punë të shpisë? Në punë të shpisë nga një uh, përgatit ushqimin shumë mirë. Oh, ja ke mësu të ja, pa ja ke mësu vetë? Ah. Uh. <laughs> po, ndoshta ka shqyqua dhe prej me okay. edhe i pëlqen me okay. përgatit ushqimin për familje. Mm -hmm. Bilembrom nga ka përgatit një ushqim shumë të mirë. Ok, bravo. Bukur shumë, po është fatë të mirësi dhe është k me pas një bashkëpunim të shëndosh në çift, edhe në punë edhe në shtëpi. Ashtu. Realisht nuk ekziston shumë shpesh kjo, por e lumt ata që e mbajnë dhe e kanë. Ë, ne kemi pas fatin, fatin që punojmë së bashku. Mhm. Mm -hmm. edhe çdo gjë e bëjmë së bashku, si në firmë, si në jetën private. Bukur. Tani tek Vision Arkitektur GmbH, uh, uh, ju bëni interierin e të gjitha objekteve që uh, arkitekti i ekzekuton nga projekti deri në përfundimin në ndërtimit. Sa është të vështirë dhe sa je e përkushtuar në këtë punë? Unë e kryë këtë punë më t'i ko, edhe tash për mojë që të gjojë letë. Njërë që ndërtojnë të ne, punojnë me neve, ja vëbojnë projektin ne, unë uh e -huh. bëjë uh edhe -huh. punën uh përfundimtare, -huh. interierin, Uh, ju zoj, ju tregoj, i kshilloj për uh, uh, në qofë se kanë nevoj për ndimën time, e sho që kanë nevoj, atëherë ju ndimoj. Ka klienta që dojnë, i kanë uh, dëshirat e bejta, i zgjedi vetë bedë gjithë të gjohë, e bojnë gjithë të gjohë, po disa kanë nevoj për neve. Edhe ata i kanë pa projektet e tona, uh, ju kanë pëlqy, edhe vinte ne në pyesin se kush ju kanë ndimu për interjerë, Unë ju tregoj që... I boni vetë gjitha. Po, i boni vetë. Jeni paket, pra, si, si firmë? E dhe na i besojnë këtë punë. Bravo, bort. Ju Një ndimoj për qëto gjë që kanë nevoj. Bravo, të lumë. Gani unë e të gjovë a një dy herë që e kemi mrapa, dy tre herë të ka falendëruar bashortën e falendëroj uh, për kërahin të uaj e falendëroj disa herë. Ti ke diçka për gani unë për qëtuar, apo jo? Po unë e falemderoj nga njënë më shumë. Më shumë të Po të mos ishte kjo, unë nuk isha këtu. Po, oh, bravo. Nësë bashku kemi arritur ta, ta kemi që ka është majë rënsish, më e rëndësishme, janë një familje shumë shumë të shëndosh. Bravo. I kemi tre këmi, dy vajzat dhe një djallë, që kanë kryër këtu drejtimet që kanë, dëshiruar. Qëpar mm -hmm. kanë kryrë fëmijët? Vajza dhe djali kanë studuar ekonomin, mm -hmm. dërsa vajza tjetër ka studuar marketingu. Bukur. Që ka më gëzon mua, mëse shumëti, është që fëmijët i kemi edukuar e, në fryman, në fryman ton, ashtu si kemi dëshiruar ne. Fëmijët i kemi te për të mirë, jemi shumë të kënaqë. Janë të integruar në firmë fëmijët? Po, edhe fëmijët janë të integruar në firmën tonë, punojmë gjithë së bashku. Bravo, duhu shumë. Rife, unë ju përgëzaj shumë për këtë punë që bani. Dhe, dhe realisht ju falendrojnë nga zemra për uh, mikëpritin të uaj sotë, duke kërkuar edhe në disë për pengesën që u kemi zhvilluar sot. Jam shumë bukur dhe shumë i lumëtur që isha sot pjesë e kësaj zyre të arkitekturës të Gani dhe Elif Ajdarit. Kemi ardhë në fund të këti emisioni, në fund të kësaj reportaje, kisha shumë kënësi të prezentoj këtë sukses të kësaj familje të miliona shqiptarë kudë që janë në Zvicër dhe edhe në krejtë botën, edhe në Kosovën vendet tona kudë që i kemi. Shumë falimderit edhe për kohën tuaj, uaj, Elif mund të japësh një mesaj zhurimi për miliona sushaurë që kemi. Altin, falimderit shumë që keni ardhë. Nështë ti? Jo, përgëzoj për emisionin që e bëni, ju ndimoni shumë shqiptarëve me promo promovimin e bizneseve të të tëre. Bizneseve, parëndirët shumë. Më uh, mbjenë miru kur ka shqiptarë uh, që kemi për të promovuar si puna juaj. Ka shumë shqiptarë në Zvicër që janë të suksesëm. Do të keni punë edhe më shumë. Pun edhe më shumë. <laughs> shumë parëndirët, Elife. Shumë respekt, i dashur, Shumë falenderit. E marim dhe i mesaj prej uh, Zotit Gani Ajdari, arkitektit i cili ka bërë shumë punë të mira bashkë me Elife në Zvitër. Një urim për miliona shiku që kemi uh, i dashur, Gani. Unë dhe të që do të falenderoj së pari uh, unë dhe që në emisionit Fol Fol Shqip. Emisionit uh, Fol Fol Shqip ka në dhe me madhe. Nuk ka dhe vetëm reklama se si më mësuar të mësojnë, po kanë një domethënie zakonisht të madhe. Pse? Sepse fëmijët tan me ekspresin që ta dëgjojnë ta dëgjojnë emisionin fol fol shqip. Çka do të thotë se për çështjen fol fol shqip ka një e, dimension shumë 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 gjan promovimi i jetës kulturore shqiptare dhe mbi të gjitha drenica dhe puka do të jenë një <laughs> e fort ishte kjo. Absolutisht, do interesante, e ganiu fol fol e thot, nuk thot fol ship një herë, po fol fol ship se e ka dëgjuar shpesh atë që e themi në fillimin e emisionit, show fol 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 ship. <tër> e e dashu shumë falënderit. Unë gëzohem <tër> shumë për sukseset tuaja familjare. E, uroj të keni shëndet, të keni vullnet edhe të punoni mbi gjitha familjen ta keni shëndoshë mirë edhe punët janë patjetër të suksesshme pastaj. Falënderimi <tër> është i përbashkët i falimderit shumë që keni gjithë kohën për familjen tonë dhe promovimin e eh, projekte vëtë reja të te cilat në vitin 2024 dhe vitin 2025 do të jeni për fasi. Shumë falimderit, shumë falimderit. Shumë falimderit, shumë shumë falimderit, shumë falimderit, shumë falimderit, shumë falimderit, shumë shumë Këthejme në studio sepse e kemi një këngtare shumë të mirë të ardhur ekstra nga Gjermania për të nga kënduar dhe për të nga disponuar në full shqip show e pytje, intervjiz dhe muzikë dhe i zë brilant. Fatë barda një këqit.